Pranë Bregdetit shqiptar, në tingujt e valeve të qeta të Adriatikut, në tavernën Lumarion Buslumit Seman në Fier, u takova me familjen e heroit kombëtar Yunus Kumanova. Qëllimi i këtij takimi ishte të mblidhe dëshmi dhe të dhëna të reja mbi jetën dhe historinë e tij të veçantë. Aty më pritën dy nipërit e tij, Zaim dhe Shpëtim Krasniqi, së bashku me nënën e tyre Kimete Krasniqi. Përmes rrafimeve të tyre, të përcjella me admirim, respekt dhe krenari, u hapën faqe të panjohura nga jeta e Yunus Kumanovës Gegës, një figurë që la gjurmë të thella në historinë kombëtare shqiptare. Ky është rrëfimi i një familje që ruan me krenari kujtimin e heroit të saj. Jemi pra te familja e heroit kombëtar Yunus Kumanova Gega, këtu në Fier. Historia e këtij heroi kombëtar, i cili është nga Slupçani Kumanovës, është pak e njohur te popullata jonë shqiptare, atje po besoj që edhe këtu në Shqipëri, sepse pak është ulumtuar dhe pak është shkruar për këtë hero kombëtar. Pra sot ne vendosëm që të vim këtu në këtë familje që të mësojmë pak më tepër për historinë e tij nga familja e tij direkt. Bëhet fjalë për nipat e tij sepse djali i tij Nuriu ka vdekur më herët. Tani kemi këtu në dy nipat e tij, Zaimin dhe Shpëtimin dhe nënën e tyre. Po fillimisht do të fillojmë me zotëri Zaimin që të bisedojmë pak për historinë e Yunus Kumanovës që nga fillimi, pra shpërngulja e tij nga Slupçani këtu në Fier dhe deri momentet e fundit të vdekjes së tij. Nderuar, si jeni? Përshëndetje, mirë jeni? Dhe mirë që ju takuam sot këtu. Shpresoj se shumë gjëra do mësojmë nga ju. Mirë se na ka ardhur. Tashti histori e gjyshit tonë, ne shumë pak dimë dhe këtë mësuam në vitin 89 kur erdhëm në Kumanovë dhe në Slupçane, se dinim që kishikur me fjalë dhe pak historira edhe nga një shqiptarët e tjerë që kishin ardhur këtu nga Kumanova para çlirimit, por tashti ne vërtetuam pasi vajtëm vetëm 89-ën atje me babanë, pam atje që ishte dy gonja pa prishur dhe shtëpia e rënuar. Dhe historia e gjyshit është dhe ka ndodhur në këtë dy gonjën e vogël që shërbente si familje atje, ku si punojse ka qenë motra e Yunusit 20 vjeçe që punonte në kafe dhe shërbente atje dhe në kohën që kjo shërbente kishin hyrë 3 milicët të Maqedonisë duke e share, duke e prekur vajzën. Në atë kohë aty ndodhesh Yunusi që ishte mosha 18 vjeçe. I shikon dhe pa tentuar me ata të përleshet, arrinë që shkonë, merë armën dhe qëllon dhe i vretë që të 3. Ata dhe niset pastaj për Shqipëri. Basikës nga Slupçani, Yunusi udhton natë e ditë dhe arrinë mbas 5 ditësh, si mbas historisë, arrinë në qytetin e Vlorës në vitin 1909. Aty strehohet të ca belerë me mbiemrin Shashka, ku filloi punë si roje. Si roje dhe punët e brendshme të tyre që ky ushqehej aty. Më vonë, më pas, erdhi momenti i ngritjes së flamurit në Vlorë, ku Ismail Beu, mbështetur nga tërë këta belerët e pronarët e Vlorës, që organizuar ngritjen e flamurit, ku merrte pjesë edhe gjyshi jon, si popull që ishte mbështetës atje bashkë me këta pronarët e belerët e tia. Arrit në momentin që ngritja e flamurit, ndodhi përleshja midis gjandashmërisë dhe popullit aty. Gjyshi jonë shumë i bëshëm, shumë i fuqishëm, e pa që u morë flamurin nga gjandarmëria, ndërhyn, si që e shpjegojnë edhe të tjerët, si shqiponjë, arrin të kapi flamurin, ja merr atyre dhe ja qonë prap Yunus Ismail Beut. Dhe në moment e dorëzon të Ismail Beu flamurin, edhe pastaj historia vazhdoi më pas. Më pas gjyshi ndenjë edhe 1 vit a 2 vjetë dhe kthehet në qytetin e Fierit, në sheq të madh atje ku jemi sot e kësaj dite, duke bler 32 lymë tokë të një Gjirokastrit dhe filloi të ndërtonte jetën e tij familjare, u martua, u bë me fëmijë, me 8 fëmijë dhe pastaj erdhi në kohën e Zogut, gjyshi mori gradën kapiten i Zogut. Mbas ikjes së Zogut, gjyshi po aneksua nga çdo gjë, nga
që lëvizjet që filluan jo badhi kombëtare, jo partizane, filluan me radhë në kohën e Italisë, gjyshi ka mbajtur qëndrim shumë, ka ndihmuar shumë, por një rast që njihet nga i gjithë qyteti i Fierit, gjyshi ka bërë 24 orë luftë me policinë italiane, se kanë ardhur natën te Porte Madhe aty 2 italianë edhe një shqiptare, mbasi thanë që këtu ka qika të mira, se i kishin 5 motrat e babait, ishin tëra të rritura, edhe kush e di se ja interpretuan këtyre italianëve, ata erdhën për të abuzuar aty, edhe gjyshi i tha largohu, ata s'largoheshin, edhe nga siç ka qenë porta e madhe me ata drynat e mëdhenj kështu, e ka vrarë nga vrymë e Chelsit. Një nga këta italianët. Edhe këta 2 tjerë pastaj e marrin zvarre 300 deri te ura atje, lajmërohet xhandarmeria, rrethohet, edhe luftë gjithë natën i kanë djegur me lope, me viça, me pula, me pata, apo e kështu. Po, të gjitha, edhe nuk dorëzohem, fëmijët i shtritit të gjithë poshtë në Binca, edhe u gdhin në mëngjes dhe ata i jepnin sinjal me autopolantja, duhet dorëzohesh, ai thoshte unë nuk dorëzohem, po se erdhi filan kapiten, që një kapiten italian, që është njohur dikur në kafe gjyshi në Fier me atë, dhe në moment që gjyshi doli për të folur, ata e goditën, me armë e goditën në shpatull, në krah. Në krah, urdhon? Po, edhe në moment që gjyshi mbështetet aty, një vajzë e madhe del nga Binca poshtë, në moment që doli ata hedhën një granatë aty te dera. Kjo merr granatën e shtyn me këmbë, edhe granata pucet dhe i kput këmbën. Në moment që vritet vajza aty, lajmërohen ambulanca, ato italianët prunë ambulancën e morën se u bërën pushim. Sa doli hallajon për jashtë me këmbë të prerë që çuan në spital, pastaj filloi lufta prapë. Pastaj xhaxhai jon që ishte më i madh aty, që ai luftonte bashkë me gjyshin, edhe erdhi momenti që erdhi kapiteni aty, u dorëzua gjyshi, e morën e futën brenda në xhandarmeri aty. E fundën në xhandarmeri, pastaj fati i tij që kishte miqësi e njohuri, atëre në atë kohë akoma s'kishte kapitulluar këta të ballit kombëtar Xhafer Deva që ka qenë ministër atëre, edhe gjyshi jonë ka pasur mik atë. Kur ai me eskortën e tij shkonte për në Vlorë, ka thritur gjyshin aty të Keura, edhe del xhaxhajoni thonë Xhaferit që baba jon nuk është në burg brenda, për çfarë kanë marrë për këtë arsye. Në rregull, ikën ky dhe kur ndalon te xhandarmeria i thotë që kur të kthehem nga Vlora dua Jonuzin tjetë e shtëpia. Edhe kështu u bë. Ai kur u kthye, ndaloi te shtëpia aty, doli gjyshi jon me krah të lidhur atje. Ai tha që hajde tash i merr kalamajtet, çka ke çka s'ke dhe hajde do ikim. Do ikim për arsye se partizanët dhe komunistat e kanë vënë përpara dhe ne nuk do na ecim punët mirë. Jo, tha ai nuk vi, unë jam me 8 fëmijë, tha, vazhdo tha, qoftë rrugambari, tha, edhe gjyshi qëndroi aty. Pastaj mbas shlirimit gjyshi vazhdoi jetën e tij me kalamajt, me tokën që kishte. Erdhi momenti i fundit atëre kur u mblodhën reforma agrare këto. Ai nuk pranoi të hyndën kooperativ se kishte 8 fëmijë, edhe s'mund të ushqente dot me krapune, mbajti tokën dhe e quajtën kulak pastaj. E quajtën kulak deri në vitet 80 e ca kështu, ne kemi qenë ndryshe nga të tjerët, na shikoni me sy shumë të keq. Nuk na dhan shkolla, nuk na dhan asnjë lloj prioriteti sap edhe bukën e grurit ne e kishim ndaluar të hanin vetëm të misrit. Dhe shumë historira të tjera që gjyshi në 56 ishte shumë i fortë, po ka vdekur vetëm nga maradhi, se nuk e duronte gjithë atë dullizim që bëhej nga komunistat. Në 56 ka vdekur, pastaj djemtë e tia ishin të gjithë me xhaxhajon i madhi, ka mbaruar Fulçi në Kavaj, ka qenë një nga topografët më të mirë në gjithë Myzeqen, duke bërë tërë kanalizimet, tërë lumenjt, ai ka
bërë projektor që gjitha. Pastaj xhaxhai tjetër ishte koldator në një oficinë të madhe, baba im ishte agent në një agjensi makinash, edhe jeta vazhdoi, dolëm ne të tjerë të pastaj, po nuk na dha e drejta që të shkonim në arsime të larta këto me shumë mundësira. Kemi qenë shumë aktivistë në Fier dhe njihemi në Fier se jemi marrë me sporte, me gjëra, por nuk na dha një drejtë që ne e meritonim. Kështu ka qenë historia e Jonuzit, djemve të Jonuzit edhe jona. Po dekorata si heroj kombit? Po, në 92-shin, 93-shin, dekorata është dhe në mes të Fierit këtu, nga Sali Berisha. Si patriot i popullit, Jonuz Gega Kumanova. Edhe pastaj më vonë u fol në disa jo bashkite, jo këto, edhe vendosën e panë që kishe gjëra shumë patriotike, duke folur dhe gjithë fshati, shumë njerëz kanë ndihmuar, ka shpëtuar nga celulën kohën e luftës, ka shpëtuar nga plumje, nga varja, shumë fshatari kanë mbajtur afër mos ngacmoheshin nga bandat e ndryshme, zguzon dhe njëri të hynte në fshatin tonë ku sa ishte Jonuzi, e tregojnë që të gjithë. Edhe bashkia pastaj vendosi t'i vëri një emër rruga Jonuz Kosova. Cili fshat ka qenë ai? Sheq i madh. Në Sheqin e madh, aty ku kemi shtëpit, aty është vend dhe emri rrugës Jonuz Kosova, pastaj Matuti është vend dhe emri Xhajton Feti Kosova, Krasniki. Fetiu ka qenë njëri shumë i njohur në Fier, ka qenë një nga futbollistat më të mirë të ekipit Apollonia në kohën e Italisë, e më pasë, edhe topograf, edhe ai vdiq shumë i ri, në moshën 65 vjeçë. Kjo është historia brez pas brezi, tashti historitë e tij po të ulesh, fillojnë sot e mbarojnë nesër mëngjes, ka bërë aq mirë, ka ndihmuar aq shumë njerëz, sa një rast të them unë, një gjitonin e tij aty, ai theri gruan. Një ortodoks. Theri gruan dhe morën këta xhandarmëri se do venin të avarin Berat. Edhe shkojnë aty i thonë Jonuz Zaga, urdhoi thotë. Lekën tha e kanë marrë nesër të avarin. Kun Berat. Iki këtë ne. Legionin. Iki tha i pa merak. Tërë natë në ky kalit, qeskën me Napoleona, shkon Berat, dërdon Napoleona, bie lekën në shtëpi. E shumë historira tjera nga këto bandat që ka qenë Isa Toska, Selim Belishova, që ka qenë me grupe hajdutëshe nga Grabizin, Plashkisin, nuk guxonin të hynin në shenjt madh, veç nga Jonuzi. Me valët e Adriatikut në sfond, kjo histori e lavdishme e një heroi të kohëra më të vështira të popullit shqiptar, vazhdon udhëtimin e saj drejt përjetësisë. Një histori që brez pas brezi nuk humbet gjurmët e saj të dhimbshme, drithëruese, por edhe të lavdishme. Rrëfimi për Jonuz Kumanovën, Gegën, nuk është vetëm kujtimi së kaluarës. Ai është një dëshmi që na kujton sakrificat, qëndresën dhe dashurinë për atë dheun. Le të mbetet ky rrëfim një mesazh për gjeneratat që vijnë. Historia që harrohet mund të përsëritet. Ndaj, ta kujtojmë të kaluarën, ta ruajmë kujtesën dhe t'u përcjellim brezave historitë e atyre që nuk u dorëzuan kurrë.